Vajzave u nisi menstruacionet në mosh më të hershme. Sipas mjekëve ginekologëve, çrregullimeve të shtuara janë dhe rastet e flukseve të shumta që i çojnë vajzat në anemi. Zakonisht menstruacionet vijnë rreth moshës 13-14 vjeçare. Kjo ka qenë koha më e përshtatshme që zakonisht kanë ardhur menstruacionet tek vajzat e vogla. Por sot unë kam në klinik edhe nëna, të cilat më drejtohen me vajza më të vogla në mosh, 10-11 vjeçare, të cilave ju kanë ardhur menstruacione. Dhe shqetësimi tyre nuk është vetëm mosha e re, por gjithashtu shqetësimi është fluksi i shtuar që mund të kenë, pra gjakrjedhja i shtuar që mund të kenë këto vajza, dhe sigurisht ato mbasin gjakun e trupit dhe arrin deri në anemi. Sipas ekspertes, ekzaminimi hormonal është shumë i domosdoshëm në këtë moshë. Duke filluar që nga hormonet e tiroides, hormonet e vezores dhe të gjendrës hipofizës, dhe mbasi i marrim të dhënat, ne vlerësojmë mënyrën e trajtimit. Trajtimi me hormone për këto vajza nuk është i indikuar, pra nuk rekomandohet. Në momentin e ardhjes menstruacioneve, gjithmonë një nën së bashku me vajzën e saj përdore, duhet mendoj të drejtohet tek mjekët ginekolog për të marrë këshillat e nevojshme në lidhje me higjienën dhe sigurisht për të bërë ekografitë e para për të parë morfologjinë e traktit riprodhues. Një prej faktorëve që ka sjellë këtë ulje të moshës janë edhe ushqimet e pashëndetshme dhe obeziteti. Mënyra e ushqyerjes, shpeshherë fëmijëve neve i lejojmë që të përdorim fast foodet, ushqimet jo të shëndetshme, të skuqura me shumë yndyrë, ushqime me shumë hormone, ne nuk arrim të mësojmë fëmijët tanë që ato të ushqehen me perimet dhe produktet e stinës, ato që mund t'jenë të freskta, të mira, të mos përdorin patatina, këto, të gjitha këto llojet e çokoladave të ndryshme, jo se nuk duhet t'i hanë, por të jenë të kufizuar në përdorimin e tyre. Periudat e para zakonisht nisin në mesin e moshës 12 deri në 15 vjeç, por ka raste që nisin dhe në moshën 8 vjeç.